Të ndëruar shikues, është koha për bisedën e parë në studio e do të flasim për një aktivitet. Me bicikleta në pranverë, Luapi Cycling Group organizon këtë aktivitet tradicional ku zhvillohet një shteg rreth 25 km dhe përfshin 8 fshatra të ndryshme të komunës së Podujevës. E për detaje më të hollësishme rreth këtij aktiviteti dhe shumë aktivitete tjera që organizohen nga ky grup, është koha që në studio të flasim me Armand Bajgorën. Sigurisht aktivitete shumë interesante, mirë po se çka bëhet fjalë dhe cilat janë detajet dhe kur do të vazhdoj të mbahet ky shteg dhe sa herë është realizuar apo për sa herë realizohet edhe sot, në studio do të flasim edhe një herë me Armand Bajgorën për shumë detaje tjera. Mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Faleminderit. E thash një aktivitet tradicional. Kur po flasim tradicional, është aktivitet që mbahet çdo vit apo themi më shpesh ndoshta çdo muaj? Jo, realisht kjo është aktivitet i cili shënohet fillimi i sinës pranverës tani disa vite. Dhe është bërë një aktivitet tradicional për arsye sepse ka një numër të jashtëzakonshëm të pjesëmarrësve të cilët marrin pjesë për të shënuar stinën e pranverës me bicikletë. Është një aktivitet që e thash që do të ketë një shteg rreth 25 km dhe do të përfshi thuajse 8 fshatra të Podujevës. Më trego për aktivitetin që do të bëhet këtë diele. Kur parashihet të fillojë, cili është ndoshta fshati që do të filloni për herë të parë dhe ku do të mbarojë? Epiqendra do të jetë sheshi i qytetit dhe manifestimi ose promovimi i shtatorëve të lirisë të cilat janë ndërtu këtu kohët e fundin sheshin e qytetit, sepse aktiviteti do të fillojë në sheshin Alia Jetit, tani një sheshi i ri dhe do të përfundojë në tek sheshi Dëshmorët e Kombit. Ashtu siç e thekët, kemi përfshirë 8 fshatra, pra ideja që të promovohen fshatrat nëpër të cilat ofrojnë atraktivitet për qytetar, ndërsa fshati i parë do të jetë fshati Obronç, dhe tutje dhe të vazhdohet në për fshatrat tjera. Mirë po është e rëndësishme që dhe pushimi kryesor, sepse ne kemi planifikuar pushime gjatë zhvillimit të këti shtegu, të mbohet tek baza pare UQK-s, e cila është në fshatin Ladovc, edhe atje është një pikë shumë atraktive për qytetarët dhe ajo pikë vizitohet shumë shpesh, atje janë shtatorët e lirisë të herën vetonë, Hakef Zeynullaj, Zahir Pajaziti, Edmund Hoxha, prandaj atje do tjetë pushimi më i gjatë, sepse është edhe mesi shtegut, dhe atje do të pushojmë, pastaj prapë do të kthehemi në Podujevë. E keni mendu se cilat do të jetë ora që do të filloni, edhe ndoshta e keni bëu atë matin se kur parafërsisht do të mbarojë dhe sa do të zgjasin edhe pushimet? Me qenë se do të kemi një numër pa parashikum të pjesëmarrësve, mund të ketë gjagitje të orarit, mirë po koha është prej orës 10 deri në ora 13 e mesditës. Aktiviteti do të filloj në ora 11, starti realisht, mirë po mbledhja do të filloj në ora 10, aty do të kemi një program artistik në mëngjes, ku do të luhen disa pika muzikore, do të ketë disa fjalime nga përfaqësues të grupit dhe zyrtar lokal të komunës. Gjitha këto aktivitete që përmende pikat muzikore dhe shumë çka tjetër, do të organizohen pikërisht nga grupi juaj apo keni bashkëpunim edhe me grupe të tjera? Po, grupi Luapi Cycling Group është organizatori i këtij eventit, mirë po kemë partner të cilët na kanë ndihmuar shumë, është Torres Event, është iniciativa vullnetare RB dhe përfaqësues lokal të bizneset të cilët kanë përkrahur dhe sponsorizuar këtë event dhe kuptohet natyrisht organet komunale si që janë drejtorit për Departament Kultur dhe Sport, pastaj është drejtoria për shërbime publike, që na mundëson shfrytëzimin e sheshit ditën e dil, dhe njëjtën kohë është qendra kryesore mjekësisë familjare që ofron një autoambulancë që gjatë të shtegut të përcillen pjesëmarrësit në rast se kemë ndonjë lëndim. Që është me rëndësi është policia Kosovës do të jetë prirëse dhe përcjellëse këtij aktiviteti, njëkohësisht do të kemi ciklist policë të Kosovës të infiltruar në mesin tonë, kështu që aktiviteti është parashikuar të jetë sa më i qetë, sa më i sigurt dhe më i atraktiv për gjithë pjesëmarrësit. Themi është një shteg i gjatë dhe sigurisht edhe ciklistët duhet të përgatiten mirë. Çka duhet të kenë ndoshta me vete dhe çka nuk duhet t'ju mungoj? Po flas nga ana e përvojës juaj se the që është
një shteg apo themi një aktivitet që mbahet çdo fillim të sinës pranverës. Ciklistët duhet sigurohen që pajisjet e tyre teknike bicikleta të jetë në gjendje të mirë teknikisht. Ajo është në rëndësi, po kuptohet përdorimi i gjitha mjeteve është e nevojshme, dorza, helmeta, për arsye se shtegu është 25 km, po nuk duhen të frigohen për arsye të distancës. Dhe inkurajoj sidomos gjinin e bukur, pra femnat të marrin pjesë, sepse në vitet e kaluara kemi pas një numër më të pak deri sa ne po lëbëm që të kemi barazi gjinore, duhet të ftojmë më shumë femna për pjesëmarrje në aktivitete të tilla. Pra shtegu nuk do të jetë me karakter garus, po rekreativ, në përcjelljen e policisë, me një shpejtësi mesatare prej 7 km në orë, kështu që do të ketë pushim me kohë pas kohë, ku pjesëmarrës do të freskohen me pije, lëngje dhe fruta. Shtegu është, të themi, një shteg i mirë, i përshtatshëm për ciklist, apo ka ndoshta edhe fshirësi që të jetë edhe më atraktive gjithë kjo aktivitet? Për dallim nga viti i kaluar, në fillim të shtegut, nga viti i kaluar, kemi hasur në një përpjekje që pjesëmarrëse disa u detyruan të zbrisnin nga bicikleta, sepse kuptohet të kemi shumë dashamirë bicikleta, apo jo dhe ciklist profesionist, prandaj si vjet jemi siguru që shtegu të jetë sa më i rrafsht dhe është i gjithë me asfalt që mos kemi të lashe me guma. Tash po është mundur që gjitha eventet të krijohen edhe për mes rjetëve sociale. Ndosha ka kohë që është kriju edhe eventi i këti aktivitetin, të regoni se sa e keni pa ndoshta interesimin që t'jem pjesë e kësoj gare, apo ndoshta të themi jo gare, mirë po aktiviteti i cili është thjesht arktuse dhe nuk ka për qëllim garen mes vete. Sa e keni pa interesimin? Tane e disa ditë veç kemi kriju eventin në Facebook i cili po përkrahet masave kesht nga nëzënës të shkollat të mesme, po njëtën kohë dhe shpërndarja apostera në përshkollat të mesme dhe kafiteri kemi targetu në njërë qëllimshme këto qendrat ku lujnë fëmijë të rinjë të Counter-Strike, PlayStation, këtu ka ndimu shumë në shpërndarjen e informatës, sepse realisht që po du jeva është një qytetë shumë e vogël, mirë po shumë të ri dhe të reja kam përdor Instastory-t e tyre për të promovuar këtë aktivitet dhe tani kemi rreth 100 persona që tani më veç janë të interesuar dhe do të marrin pjesë në këtë aktivitet. A kanë kohë them kështu që edhe sot, edhe nesër, ndoshta të aplikojnë që të jenë pjesë e kësaj gare përderisa aktiviteti mbahet të dielën? Po, ka kohë, janë edhe dy ditë në dispozicion, duke përshi ditën e sotme, prandaj unë fillimisht juftoj edhe ju si staf që nëse na bashkangjitni t'ju sigurojmë bicikletat, sepse kemi një sponsor lokalën qytetë që ofron spaku 20 bicikleta për pjesëmarrës të cilët nuk kanë bicikleta, ku kanë dhe i ftoj të gjithë që të vinë të knaqen të dilën, sepse do t'jetë një aktivitet shumë i mirë i paharruar. Kur ka filluar të mbahet kjo aktivitet tradicional? Ky aktivitet ka filluar që nga viti 2015, ka qenë ashtu një aktivitet me disa shokë që kemi planifikuar, për jemi befasuar kur kemi po që në sheshin e qytetit nga kanë ardhur për 1.050 persona, dirisa një vetëm e kemi përmenë si aktivitet brenda shoqërisë tonë, pa publiku grup, pa publiku logot grupit, apo paftu zyrtarisht asnjë institucion. E nëse flasim prej vitit 2015 deri tash te organizimi i vitit 2018, sa e shihni suksesin? Suksesi është rritë nëse e krahasojmë numrin e pjesëmarrësve për 300%, për arsye se nga 50 persona vitin e kaluar kishëm pak më shumë se 200 persona të cilët kanë marrë pjesë, që do të thotë se kemi një rritje 300% më të madhe dhe është mungesa e bicikletave realisht, ndoshta edhe e shpërndarjes drejt të informacionit tek qytetarët, sepse jemi sigurt që në evente të tilla do të participonin edhe grupe të tjera nga Kosova në këtë aktivitet. A keni pas raste që ndoshta në këtë aktivitet, edhe pse mbahet në Podujev, ka pas pjesëmarrës nga qytetet e tjera të vendit? Po kemi realisht të dashamirë të bicikletës nga Peja që do të vinë në këtë aktivitet, të cilë shqyzoj rastin para prakisht i përshëndes, do të kemi nga Prishtina, do të kemi edhe aktorë që kanë shprehë interesim, sepse ju ka pëlqyer ideja, sepse ideja grupit është promovimi disa vendeve turistike, brenda në komunën e Podujevës, dhe njëtën ku vedisimi qytetarve,
kohëve të fundit po kemi shumë probleme në qytet me parking, kështu që lëbimi unë ka me qenë përdorimi ma shumë bicikleta, më pak vetura, sepse qytetarë nuk po kanë shumë parking mjaftueshëm dhe shtegje për bicikleta. Mbi gjitha për sigurinë, ndoshta pjesëmarrësve është edhe një moshë e caktuar që duhet të jenë. Cila është ajo moshë? Vjetë ka qenë 16 plus, si vjetë kemë vendosë të asbesë në 15 plus, me qenë se ardhja e ose monitorimi nga Shërbimi Policori i Kosovës dhe shpejtësia që shtegu dhe të zhvillohet, dhe ta mund të përbaloj edhe një 3-14 vjeqarë. Pra ndaj kemi menduar se mosha ideale është 15 vjetë plus, deri në atë moshë që qytetari mund të apërbalojnë dhe 70 vjeqarë. Para se të flasim dhe tiftojmë gjitha ta që janë duke në shikuar, ndoshat të ju bashkan gjitën, bashkë juve në këtë aktivitet të djelen, të flasim pak edhe për grupin Lapi Cycling Group. Kur është formua dhe cili është synimi apo funksioni i kësaj? Grupi është formuar në vitin 2015 dhe qëllimi grupit është ngritja vendisimit qytetarëve për shfrytëzimin e më shumë bicikleta. Grupi ka synime projekte të ndryshme, për shembull rregullimin e shtigjeve të bicikletave në qytetin e Podujevës, sepse mungojnë shumë shtigjet, apo mos themi nuk ekziston një shenjë vetme një biciklete në qytet. Përdorimin e më shumë bicikleta, mbrojtjen e natyrës, kem pas kampanja të ndryshme, për shembull mbështetjen e aktivitetit vitin e kaluar për persona me autizëm. Pra, ne kemi menduar që shfrytëzimi i bicikletës do të përdoret për mbështetjen e kampanjave të ndryshme përmes bicikletës, sepse bicikleta për ne nuk kupton promovimin, mbrojtjen e natyrës, ambientit. Dhe grupi pra është formuar me këtë qëllim, pa pasur nevoj me me operu ashtu si një institucion apo si një organizate e të mështeshme. Bashkë me nena, bashkë kanë ditët edhe një tjetër nga grupi Lapi Cycling Group, është Rasha Blakqore, mirë mëngjesit dhe mirë se na erdhe prapë në studion e programit mëngjesit. Mirë mëngjesit juve, stafit dhe teleshikuse kudo që janë. Mërë më nxjesë edhe kamermonov që të mrekullu shumë njëzdeherë e bojnë shikusit më një mirë me pomje që i morë. Neve që e falon pjesën e parë, ti mungove si duket pak herët edhe ndoshta gjumi fajet apo të qka tjetër. Jo, kontakte dhe komunikimis ka që pak e boni ato dhe me siguri kolega telefonin nuk e ka lirë se e ka lalë zollën. Por si dhe që tjetë mirë është që këtë më nxjesë jemi zboshku edhe pëse është herët të gjithë pëshime si kur që është të misi ditës në pamja. Mirë është nga u bashkan gjitë edhe sigurisht të flasim edhe të pysim edhe ty që sa përshpresën që tjetë kjo aktivitet edhe të realizota, shu si që keni planifiku ju dhe djelen. Me siguri kolego edhe ka folë ma herët, e ka cikë edhe ka citue se për qëka është ju ka dediku kjo aktivitet, ka qenë vitin e kalum një aktivitet madhështur, ku vlinë të cikët dhe t'i falenderojmë të gjitha institucionet e kuvendit komunal me siguri edhe kolegëj ka përshëndet Drejtarinë e Kulturës, Rinit dhe Sportin, QKMF-n, Policinë, Drejtarinë e Shërbimeve Publike dhe Emergjente, edhe të gjithë qytetarët, kompanit, korporatat që i bashkon këti aktiviteti në një mënyra për tjetërën tonë. Është një aktivitet ku t'japë një ndinë mundi mirë, sepse pikrisht për që ka bëhet kjo aktivitet e ka një thelb shumë të veçantë. Të dedikohet një aktivitet sportiv, fëmijë me autizëm, është një diçka që gjitha qytetari i Podujevës, për edhe i Kosovës të donë e bën një mënyrë apo tjetën që të jetë pjesë atë aktiviteti. Po flisnim po ashtu edhe për grupin, për aktivitetet edhe për funksionin e grupit. Aktivitete organizohen shpesh, apo ndoshta të themi me ndonjë rast të veçantë? Lapi Cycling Group organizon aktivitete dhe evente ndryshme. Aktivitete relaksuese, aktivitete takimit, vendisimi me qiklizëm, besoj që edhe kolega më herët ka folur dhe i ka cikë të sene. Qëllimi i Lapi Cycling Group është për vendisimin e qytetarëve të shpenzojnë në kostet e tynë. Se kështu edhe ashtu pa ankohen që i pogat e ojta, bilin të pakten karburante
të vendosim që mos shpenzojnë domun, edhe është një aspekt dy të mira për ta. Një mirë është te buxheti dhe shpenzimet e tyre, tjetra e mirë është për shëndetin e tyre. Domun i bën dy të mira me fituar. Një në mos më shpenzue buxhet financiar karburante edhe për parkingje, tjetra on mos më shkon fitnessi sepse çdo herë ciklizmi t'ia punci pak adën më kompakt më Man form, të jemi ashtu. Man tripa, që thëj kolegat. E kemi po ashtu të flasim gjatë këti viti. Keni pas ndonjë aktivitet më herët, e keni fillu vitin me ndonjë aktivitet, apo kjo është aktiviteti i parë që po e filloni vitin 2018? Qytetarët e komunës Podijevës na njohin neve si aktivista që jemi pashmarmendin, e kemi dhartuar në nëftimin që nuk jemi pranishëm me të gjithë anëtarët e tjerë, e kemi realizuar aktivitetet të ndryshme, në mënyra vullnetare, kemi bo aktiviteti maj mirë për këtë vetë ka qenë aktiviteti kërë kemi bo tash me bibliotekën komtare edhe që jo kemi dedikue do mund biblioteka në shesh fëmijë me autizm, sindromit, të ndike punt edhe që ka qenë ndër aktivitetet e para që është bo pas lufte bashkëpunim me bibliotekën komtare ku edhe ka qenë të ndër në shesh me siguri dhe keni po Tribuna ka përcjellë si program, kështu që ka posa aktivitetet më hershme, kemi posa aktivitetet dhe vizita jashtë venit, ku nështa përvoja që kemi bo, kemi posa vizita në Sloveni, përvoja që kemi posa jashtë venit edhe në ka bo tash me kona ta që jemi edhe me prek aktivitetet të cilat, në thëjmë që aktivitetet që i bojmë kemi qëtë mi bo ato që nuk kemi prek më herët. Me siguri edhe kolega ka full se këto dhe kemi kryetarën e që i kryetarë legendarë, sepse është i papritushëm. Edhe është atraktiv, e meritan një respekt dhe një përshëndetje të veçantë nga grupit. Ermendi, tregam po ashtu për bashkëpunimet e grupit juaj. Keni bashkëpunim me komunën apo qoftë edhe me ndonjë organizatë tjetër, përveç këtij aktiviteti, ndoshta edhe për aktivitete tjera që realizoni apo edhe për funksionin e grupit? Realisht kemi raporte të jashtëzakonshme, sidomos me institucionet relevante kodër të komunës sonë, do me thonë me stacionin policorë, që në kam përkraj qdo herë në fund të pakursyrë, pra ndaj shëtëzoj rasin me përshëndes Departamentin për Kulturini dhe Sport, qendrën kryesore të mjekësis familjare, këto institucione që janë shumë të rëndësishme, dhe drejtorin për shërbime publike nëse në gaboj, që qdo herë në afrën hapsirat publike në shfrytëzim, fatkecish nuk kemi pasur bashkëpunim me një grup të ngjashëm të ciklizmit, por në shfrytëzoj emisionin e juaj të ftoj të gjitha grupet që merren me ciklizëm anë mbanë Kosovës që të na kontaktojnë apo të na ofrojnë një mundësi që ne t'i kontaktojmë dhe të kemi shkëmbime të tilla në të armën, për arsye se kemi anëtar shumë të interesuar që shprehin dëshirë për pjesëmarrje aktive në aktivitete të kësaj natyre, kudo qofshin ato në vendet ndryshme të Kosovës. Ju personalisht si grup aktivitete keni realizuar edhe jashtë Podujevës në qytetet tjera? Po. Cilat kanë qenë qytetet që ndoshta keni vendosur? Vitin e kaluar ka qenë tash një vjet tuj se ka qenë gjysmë maratona e Prishtinës, ku Lopi Cycling Group ka pasë rolin e monitorimit të atletve dhe për cilin e atletve në gjatë shtegut i cili ka qenë 21 km. Pra ndaj kjo ka qenë i bashkëpunim me federatën Federatën e Atletike të Kosovës. Realisht ne kemi qenë mbështetës për krasë, jo organizator, po bashkëpjesmarës në organizim në parvotjen e këti eventi. Më trego se përveç këti aktiviteti që do të mbohet djelen, keni planifiku që gjatë vitit cilat do t'jen aktivitetet e radhës apo ndoshta ndodhin spontanisht, në varët edhe prej aktivitetet apo të themi atraktiviteti që është gjatë vitit? E ndërume Kureceki, Drejtëria për Kulturë dhe Rinë në Sport, mështë harrojmë të përshëndesën Drejtëreshën, pasi që Drejtëreshë është një vojzëre, edhe cila në ka premtuat që doje jemi do mund Donika Svishta, po Zënjusha Donika Svishta në ka premtuat që do është praneshme në aktivitetet ato me biciklit. Edhe pse vitin e kalum në kemi posë drejtura, kanë qenë praneshme me biciklita, po kësoj rodhë është një ndjenjë mirë, do mund kërë një aktivitet të prinë personi por që është në institucion, do mund komunale, si kur qështë është Drejtoria për Kulturin dhe Sport, edhe që do mund të prinë aktivitetet. Po, aktivitetet na do të kemi,
çka është më e rëndësishme dhe që do të më citu këtu për me falenderu komunën Felbertit në Gjermani, ku neve na ka bu një ftesë edhe si vjet do jemi do janë në Kosovë, në Pudujev, prej të rinjët e ciklizmit në Felbert, e pashtu edhe do jetë një grup në Felbert atje, do bëhet një bashkëpunim mes Lopit Cycling Group edhe të rinjëve të ciklista në komunën e Felbertit. Do unë është një merit e mirë, folë antarëve dhe grupit të Lopit Cycling Group, që ka bu po në veçanti të rinjëve nga diaspora, ku kësa e radhe kësha shqyëzurasi mi përshëndetë dhe mi falenderuë të gjithë të rinjë dhe të rejat që janë në diaspor dhe është një ndjenë e mirë kur ata atje me përvojat e tyre në epin mundësit neve, se na kështashtu jemi t'izolum, do mund vetëmet në rajon jemi Kosova t'izolum, ku dohet kemi shpresën dhe dëshirën dhe ashta me morë pjesë në për ndë një gorë apo ndë një aktivitet, po fatkesisht nuk e kena mundësin e levizis lirë, kështu që jemi pak t'izoluar, por folë tyne me angazhime dhe kontributin e tyne, po në epi mundësin e dhe njeve. Të pak të nëse s'kena mundësin më konë live prezent, bëllim për mes fotografive, dhe kështu përshirëjmë ataro më në ndjenjes të jesh në mesin e tyre. Unë po shpresojmë ju pas prapër aktivitetet tjera, e sigurisht për fund për ju jep rasin edhe me iftu gjitha ta që jëndu këna shikume ju bashkangjit në këtë aktivitet, po ashtu dhe në aktivitetet tjera, e pse jo, ndështë edhe mi këshilu që të përdorin sa më shumë bicikletat. Besoj që kryetari dhe ko fjallën për me iftu e, pas kryetari dhe ko mërë një mesaj për tribuna qanel dhe për të gjithë të leshikusit ku dhe që janë. Moti ka me qenë shumë i mirë ditë në djelë, ashtu rrët 22 gradë në dhëtësi, pra ndaj dhe tjetë moti mirë, dhe të ketë muzikë, dhe kjo aktivitet dhe të shënoj një ditë të rëndësishme, pra ndaj fëtoj gjithë qytetarët që të shirojnë të jemë pjesë marzë, ju dhe mësë dëshmërish duhet të kemë biciklet, nëse nuk kam biciklet, na kontaktujmë para prakish, ne do mëndohme të ja sigurujmë një, dhe fëtoj pra që na bashkan gjitër. Mesajët? Po, është, unë kam një thonje që e përdore jo gjithë dhe herë, pa në disa vendat saktum. është e vërtet që ato ku vjen njëra dashuri quat Tribuna Channel, edhe është që për mes tribunës pjo japëm një mesaj që është thonja me mirë që është të duhe bicikleta ime. Kështë që mere bicikletën e jam për dujev edhe së boshko të bojmë një aktivitet relaksuës, kështë që edhe ju këshë mëftu edhe juve, bëllim nështë me përcilë si program, edhe bashkarisht e bujna pak një aktivitet më ndryshe, sepse vetëm të bashkuar dhe bashkarisht mundi me bu ndryshime edhe me pos qëllimin e mirë të mund për të gjitha aspektet. Dhe njerë fanëndirë shumë për ftesën, fanëndirës edhe për të reshikusë ku dhe që janë, ju përshëndesim për zemërsisht në mëndë grupit, në mërë të rinjë dhe të rejo nga Komune Pudujevës që janë pjesë të aktivitetet tona në disa eventet ndryshme që organizojmë, ju falenderojmë shumë. Falenderit shumë. Falenderit shumë dhe juve për kohën. Falenderit shumë.